Provimi i maturës shtetërore për maturantët rizikon të mbajet me 27 maj. Këto janë parashikimet e organizatës sindikale pranë qendrës për provim shtetëror, pasi që shumica e puntorve janë në grefë dhe nuk mund të arihen të gjitha përgaditjet. Greva mbahet për shkak të kërkesave të vazhdueshme për rritjen e pagave, ndërsa Ministria e Financave u ka ofruar një rritje prej vetëm 1000 denarve. Emilia Boshkovska nga organizata sindikale pranë qendrës për provim shtetror, thotë se kjo ofertë për ta është e papranueshme. Deri sot kishim dy mbledhje të cilat përfunduan pa sukses. Mbledhja e gjithë ishte të ejten në Ministrinë e Arsimit, në prezencë të Ministrit të Arsimit dhe përfaqësues të Ministrisë së Finansave. Në atë mbledhje asgjë nuk fituam. Më konkretisht morëm disa numra. Rikje prej njëmi denarve. Ky ishte propozimi i Ministrisë së Finansave. Linjat e tyre të kuqe janë deri këtu, tha Emilia Boshkowska, kryetare e organizatës sindikale Pranqendrës për Provim Shtetror. Për këtë arsye si shnjoftonë Boshkovska, greva do të vazhdoj, ndërsa me numrin e puntorve që kanë në dispozicion, mbajtja e maturës shtetërore më 27 maj është të po se e pamundur. mundur. Në ndërko, Ministri Arsimit jeton Shachiri të premte në dërgoj apel qendrës për provim shtetëror që të vazhdojnë me kërkesat e tyre, por gjithashtu asë se si të mos e vënë në mbajtjen e maturës shtetërore.